Oh my God! Dëgjuam çatin të shembej. Stuhi të fuqishme dimërore po lëvizin në pjesën më të madhe të Shteteve të Bashkuara, duke shkaktuar tornado në shtetet jugore dhe duke mbuluar me borë pjesën tjetër të vendit. U duk sikur një bombë shpërtheu këtu. Këto dëshmi dhe pamje vijnë nga Luiziana, ku regjistruan një seri tornadosh, disa prej të cilave vdekje prurse. Një djalë 8 vjeç dhe nëna e tij 30 vjeçare vdiqën në Luiziana, pasi shtëpia e tyre u shkatërrua nga një tornado. Në një incident të ngjashëm humbi jetën edhe një 54 vjeçare. Më shumë se 40 tornado u raportuan në Texas, Luiziana, Oklahoma dhe Mississippi sipas qendrës së parashikimit të stuhive. Stuhi të fuqishme kanë goditur edhe pjesën qendrore të Shteteve të Bashkuara, duke shkaktuar mbyllje të rrugëve dhe shkollave, pasi shumë shtete kanë raportuar se bora ka arritur në lartësinë e 1.2 metrave. Rreth 500.000 persona në 4 shtete, Nebraska, Wyoming, Dakota e Jugut dhe Minnesota, janë paralajmëruar se do të përballen me stuhi bore, teksa erat e fuqishme dhe rreshet e borës kanë vështirësuar qarkullimin. Miliona banor të tjerë rreth Shteteve të Bashkuara po ashtu janë goditur nga stuhi të fuqishme bore, rreth 3300 fluturime janë shtyrë dhe mbi 150 janë anuluar.